Rrua shikues të televizionit 7, përshëndetje, ju themi edhe një herë drejt për drejt nga edicioni informativ i orës 15. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialog mes Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, pritet që sot të mbërri për një vizitë në Prishtinë. Kjo për të takuar me liderët kosovar, për të biseduar për draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe çështje të tjera. Lajçaku do takohet me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, zëvendës kryeministrin e parë Besnik Bislimi, si dhe me përfaqësuesit e opozitës në Kosovë. Emisari BOE-s vjen në Prishtinë rreth 10 ditë pas takimeve të fundit në Bruksel më 26 tetor, ku Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan daras me liderët e Gjermanisë, Francës dhe Italisë, si dhe zyrtar të tjerë të BOE-s. Para një takimi të tillë, kryeministri Albin Kurti së bashku me ministrin e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës kanë vizituar disa dyqane në qendër të Prishtinës. Kjo vizit është zhvilluar për të promovuar zvoglimin e qeseve të plastikës. Shumë për bashkëpunimin në pronarët dhe menaxherët e marketeve apo vetë shërbimeve, si që kemi thënë nga hera, që ta zbatojnë me përpikri ullëzimin administrativ dhe i ftojmë qytetarët që kur të shkojnë të blejnë në vetë shërbim, në markete, të marrin torbat me vete. Dhe me këtë rast të falenderojmë edhe ambasadën Gjermane, zëvendës ambasadorin Matias Konrad, i cili është bashkuar sot ministrit Libur Naliu, në këtë vizit në markete me fushatën tonë thuaj jo qeseve të plastikës. Vetëm këto qeset pa dorza, pa vegza, do t'jen falas dhe këto përdorën për fruta e përperime e për pajisje higjenike, ndërka që ato qeset prej 25 dhe 50 mikron, ato do t'kushtojnë 5 cent. 2 cent shkojnë në buxhet të shtetit, por është mirë që aso t'kemi sa më pak drejt, as pak, dhe torbat mërni me vete kur bleni gjësende në për vetë shërbime, në për markete. Faleminderit shumë, Ministra Aliu. Qeset e plastikës nuk do të kenë logo, do të kushtojnë 5 cent, 2 cent shkojnë në buxhet të shtetit. Për jashtim bojnë këto qeset prej 0 dhe 25 mikrona, sepse ato s'kan as vegza, as dorza dhe përdorën për fruta perime edhe për gjërat higjenike, ndërka që logot përdorëm vetëm për ato të cilët janë mbi 50 mikrona, kjo që keni ju duhet të jetë mbi 50 mikrona. Edicionin e vazhdojmë me lajmin nga siguria. Një person ka mbetur i vdekur si pasojë një aksidenti këtë të hënë që ka ndodhur në magistralen Podujev Prishtinë. To e ka konfirmuar rezidencia e policisë për rajonin e Prishtinës, Flor Rahmeti. Në këtë aksident kanë qenë të përfshirë një biciklist dhe një automjet në lëvizje. Si pasojë aksidentit, lëndime të rënda trupore ka psuar biciklisti, i cili nuk ka arritur të përballoj plagët dhe njëti ka ndruar jetë. Vdekjen e tij e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendngjarje. Policia ka nisur hetimin për zbardhjen e thanave që shpijën te ky aksident, ndërkaq që ngasësi i automjetit është shoqëruar në stacion policor. Ndërkaq që i vdekur ka mbetur edhe një punëtor në afërsi të liçenit të radioniqit në Gjakov, pasi i ishte përkecuar gjendja shëndetësore derisa ishte duke punuar. Zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Gjakovës, Sheremet Elezaj, tha se rasti ka ndodhur këtë të hënë rreth orës 11:20. Sot rreth orës 11:20 jemi njoftuar se viktima mashkulli moshës madhore, pas një shtrigullimi fizik të ndodhur në afërsi të liçenit të radioniqit, ishte dërguar në gjendje të rënduar shëndetësore në spitalin rajonal në Gjakov, ku edhe ka ndruar jetë. Sipas personelit mjekësor, viktima ka pësuar infarkt, ka thënë ai. Ndërkohë policia ka raportuar se pas një zënke verbale, një person ka sulmuar dhe therrur me thik një tjetër person. Më pas i dyshuari është larguar nga vendi i ngjarjes. Viktima është dërguar në spitalin rajonal Mitrovic-Zveri për tretman mjekësor. Ndërkaq, njësitë relevante policore kanë dalë në vendin e ngjarjes, me çrast kanë gjetur dhe sekuestruar një revole dhe një granadore.
Policia ka raportuar edhe për një incident me armë që ka ndodhur në orët e vona të së dielës në Prishtinë. Sipas njoftimit, një person ka shtënë disa herë me armë pas një konflikti me një person tjetër dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Ekipet policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë gjetur e sekuestruar tre gojë të fishekëve të kalibrit të panjohur. Për rastin është njoftuar prokurori, e rasti është iniciuar si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm, armëmbajtje pa leje, përdorim i armës dhe sulm. Një person është arrestuar edhe për një sulm seksual në Gjakov. Viktima ka raportuar rastin në polici duke thënë se ka ndodhur më 27 tetor, rreth orës 13. Policia ka njoftuar në raportin 24 orësh se me vendim të prokurorit, i dyshuari është arrestuar dhe pas intervistimit është dërguar në mbajtje. Rasti është në procedurë hetimore. Derisa në Hagë ka dhënë dëshminë e tij ish ambasadori i Kosovës në Maqedoninë e Veriut, Gjergj Dedaj, ky ka deklaruar se është pishman për një pjesë të dëshmive që i ka dhënë pas luftës në lidhje me zhvillimet e vitit 1998. Isha shumë i jetur. Sigur tash se s'na keni sjell as kafe, do më thonë këtu, e mendoj se është një mëna sjell gani kafe të gjithve. E kam pa një para deret një shtëpije, shitnin disa pije. Isha jetur dhe ai person e kam lut tash ma blej një pije, ka zbrit, ma ka qel pijen edhe unë e kam pijat pije, dhe më thonë. Për ata që u thirë për të dushmuar kunder, thëtë se u sillën më mirë se dhomat e specializuara. Gjergj Dedaj, që folje të hënën në gjykatore si dëshmitari i 33 i zyres së prokurorit të specializuar, kishte vetëm fjalë të mira për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Të thëmë, me thonë drejtën, kër i këna pa u që kënë, jemi gëzu shumë dhe jena një shumë krenarë. Gjatë dëshmisë ti në Hagë, ish ambasadori Kosovës në Shkup, foli kryesisht për vizitat që realizoj tek populata civile në Kosovë në gusht të vitit 1998 si pjesën e delegacioni parlamentar. Konkretisht, prokurorëve u interesante se au arrestuan nga pjestar të UQK-s kur shkua në Qirez. As ishim të arrestum. Në thanë që duhet naleni, në thanë drejten, një delegacion aq i zgjeruar, ta këthejmë pak logjikën, edhe të shkonte në për zonat e luftës, me kravata, civil, me makina, jo vetëm të UQK-ja, të gjithë ushtrinë botë kish ngrit dëshime se kush janë këta njerëz. Kjo deklarat në fakt ishte kundërthënëse me një tjetër që ky i kishte dhënë ZPS-s para disa viteve, e ku akuzën të thoqen e të tjeret se i kishin ndaluar. Për tash po akuzën vetën e ti se nuk kishte normal kur thoshte gjërat e tila. Dhe diherë po për sëris, momenti, gjendja, zhvillimet, situata familjare, personale, që jam morë në pytje, 90% këtu në deklarata që i kam bo mas lufte, dhe manë nuk kam qenë normal edhe në gjendje me thonë vërtetën. Por tash, jam i gatshëm mu balafacu me gjdo gjo, sikur që kam qenë i gatshëm dhe gjdo dite kam qitë në tavolin, në të rez, jetën time me dhonë për lirinë e Kosovës. Në një emision televiziv para 9 viteve, ky kishte thënë se ishte rrahur nga pjesëtar të UQK-s, të cilën tash e demanton totalisht. Kjo gjykat ka marrë vendim për vazhdimin e paraburgimit ndaj ish-kryetarit të Marishevës, Isni Kilaj, në një dokument të publikuar nga gjykata speciale. Thuhet se është aprovuar kërkesa dhomave të specializuara për vazhdim të paraburgimit. Urdhri për arrestimin e Isni Kilajt u lëshua nga prokuroria specializuar për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, përfshirë pengim të personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, sipas Kodit Penal të Kosovës të vitit 2019 dhe shkelje të fshehtësisë së procedurës dhe ligjit për dhomat e specializuara të Kosovës dhe zyrën e prokurorit të specializuar. Krerët e të gjitha agjensive kryesore të OKB-s kanë lëshuar një deklaratë të rrallë të përbashkët duke bërë thirrje për një armë pushim të menjëhershëm humanitar, duke thënë bollmë. Për gati një muaj, bota ka parë situatën e shpalosur në Izrael dhe territorin e pushtuar palestinez në tronditje dhe tmerr nga numri i jetëve të humbra dhe të coptuara, thotë OKB-ja.
Krerët e organizatave duke përfshirë UNICEF-in, OBSH-n, programin botror të ushqimit si dhe Save the Children, përshkruan humbjen e tmerrshme të jetëve nga dy apalet dhe kërkuan lirim të pakusht të pengjeve të marra nga Hamasi. Dërguar shikues, ka që nga edicioni informativi orës 15, për gjithçka tjetër klikoni në gazetenexpress.com, ndërka që nga ora 17, këtu në të 7 ju pret drejt për drejt emisioni frontal me Arsim Lanin. Nga unë mirupafshim.